veçoria dalluese e mohuesve, të cilët në dalim nga besimtarët e mbulojnë dritën Allahu subhanahu wa taala. Nuk e lejojnë atë që të depërtojnë në zemrat e tyre. Nuk e lejojnë që kjo shpallje të bëhet sistemi i jetës së tyre. Por këmbgulin në rrugën ku janë zhytur. Dhe këmbgulja në gjunafe, në ndjekjen e dëshirave të kësaj dhunjaje dhe pas stolive të saj, bën që ata të harrojnë atë. Sikurse thot Allahu subhanahu wa taala në ajete të tjera kuranore kur thot Allahu azza wa jall: "Innal ladhina la yarjuna liqa'ana وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاطْمَأَنُّوا بِهَا". Ata cilë nuk e shpresojnë takimin me ne. Pra cilësi e parë dalluese e besimtarve kush ishte? Besimi në të fshehtën dhe në takimin me Allahun subhanahu wa taala. Këta bëjnë të kundërt, pra nuk shpresojnë takimin me ne. Nuk e shpresojnë takimin me ne. E dyta, وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Kënaqen me jetën e kësaj dhunjaje. وَاطْمَأَنُّوا بِهَا. Dhe ata janë, domethënë, اطْمَأَنُّوا do të gjetën prehje, qetësi dhe kënaqësinë të dunjës. Pra u haruan në kënaqësitë e saj dhe në zbukurimet e solit e saj. Tjetra, walladhina hum an ayatina ghafilun. Dhe ata të cilën ndaj argumenteve tona janë ghafilun, janë të pavëmendshëm. Pra këta njerëz e lënë veten e tyre të jenë ghafil, pra të pavëmendshëm. E lënë hares. Edhe nëse ndonjëherë i shqetëson ky qortim dhe i shqetëson ato kërcënimet e Kuranit dhe fakti që do vinë një ditë do dalin para Allahut subhanahu wa taala dhe do t'i llogarisë madhi Zot, ata nuk vazhdojnë të meditojnë gjatë në këtë. Madje është shumë e rëndë për zemrat e tyre, shumë e vështirë për shpirtrat e tyre ta përballojnë gjë të tillë. Dhe shpeshherë të thonë mjaft, mos më fol për të tilla gjëra. Pse ndodh kjo? Sepse ata duan ta lënë veten e tyre në këtë kënaqësi të kësaj dhunjaje dhe janë zhytur thellësisht dhe kanë gjetur prehjen atë. Nuk duan të trazohet dhe të shqetësohet jeta e kësaj dhunjaje. Nuk duan të trazohen me shqetësimet e besimit dhe me atë që i pret në jetën tjetër. Dhe lënë veten në hares. Por vallë, se kjo hares e tyre dhe kjo pakujdesi e tyre, mos vallë, ndryshon gjë në realitetin që ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. E pra le të dinë se e pranuan ose jo, e kujtuan ose jo, realiteti është realitet. Dhe ajo që Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an, ajo do të realizohet dhe do të zbatohet në krijesat e tij.